Eku Prishtina 2-2, Liria Trepsha 0-0, Vllaznimi Besa 0-0, Flamurtari Drenica 2-0, Feriza i Hysi 2-0 dhe Kosova Gjilani 0-0. Pra vetëm 8 golat shënuar në 6 takime të Raiffeisen Superligës së Kosovës që automatikisht del java më shterpe e këtij kampionati. Në anën tjetër, në tabelën e klasifikimit përkundër humbjes, edhe Matutin e pozitën e parë është skuadra e Hysit me 30 pikë. Në vendin e dytë është Trepsha me 29, Flamurtari është i tretë me 26 pikë, Besa është e katërta me 25, Feriza i ka vendin e pestë me 24 pikë, Keku është i gjashtë me 23, Liria është e shtata me 22 pikë, sa ka dhe Prishtina në pozitën e tetë, skuadra kryeqendrës Kosovës tashmë kampioni në fuqi, po e shihni se ka marrë tmarrën dhe është ka një periudhë jashtëzakonisht mirë. Duke mos psuar humbjen në javën e fundit. Drenica është e 9-ta me 18, Gjilani është i 10-ti me 16 pikë, në dy vendet e fundit është Vllaznimi dhe Kosova që në këtë kampionat të nuk po mund të këndellen. Atëherë shohim Liria dhe Trepsha luajtën baraz pa gola në një takim mjaft interesant që u zhvillua në përkushtet të papërshtatshme atmosferike. Skuadra nga Prizreni pati iniciativën që nga fillimi i takimit dhe krijoi disa raste shënimi në pjesën e parë, mirëpo asnjë nga ato nuk u realizua. Në anën tjetër, Trepsha provonte si nëpërmjet kundërsulmeve të rrezikonte portën e vendasve. Edhe pjesën e dytë, Liria nisi më mirë duke sulmuar që nga fillimi i kësaj periudhe të lojës, mirëpo përjashtimi i Debatik Çarkaqis në minutën e 20 të kësaj pjese ia komplikoi shumë punën skuadrës vendase. Edhe përkundër faktit se pati një futbollist më shumë në teren për gjysmën e pjesës së dytë, Trepsha nuk ia doli të shënonte golin e fitores dhe takimi ndërmjet dy prej skuadrave më të vjetra në futbollin kosovar përfundoi pas një shënim.